Gjatë 24 orëve të fundit, për fat keq, kanë humbur jetën dy qytetarë, pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor dhe trajtimit ndaj tyre. Dy humbjet e jetës kanë qenë të papritura. Një 76 vjeçar nga Tirana me disa sëmundje bashkëshoqëruese, pasi ishte përmirësuar pas 15 ditëve të trajtimit, ka pasur tromboemboli pulmonare. Dhe një 54 vjeçar në gjendje të rëndë me insuficiencë renale ka ndëruar jetën në urgjencën e spitalit infektiv. Situata paraqitet serioze në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 87 të shtruar, 15 janë në terapi intensive dhe 2 raste janë të intubuar. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit, 48 qytetarë janë shëruar dhe në totalin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë kemi 1298 qytetarë. Dhe gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 402 testime për raste të dyshuar COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv 77 raste. Në Tiranë 28 raste, në Shkodër 13, Durrësi dhe Korça nga 5 raste, 4 raste Delvina dhe Berati, 3 raste në Fier, Kurbin dhe Puk, 2 raste në Elbasan dhe Kamës dhe nga një rast përkatësisht Kruj, Tropoj, Librazhd, Gjirokastër dhe Sarandë.